Nuk ka fund saga e komplotit në mediat serbe, për futjen e një droni me flamurin e Shqipërisë së Madhe, gjatë takimit Serbi-Shqipëri të luetur në stadiumin Partizani Beogradit, gazeta serbe Kurir shkruan se kanë nxjerrë në dritë fakte të reja. Sipas përditshmes, megjithse Ismail Morinaj ngriti në fluturim dronin nga kisha pranë stadiumit Partizanit, vllai kryeministit Rama, Olsi Rama, jep të urdhra në telefon për drejtimin e tij. Për këtë shkruan Kurir shërbimet sekrete kanë dhënë një video ku shihet që Olsi Rama ka përdorur fjalën dron. Gazeta serbe evidenton gjithashtu se pjesë e grupit që thuri këtë komplot është dhe një shqiptar tjetër, emri të cilit nuk bëhet i ditur, që nuk ishte pjesë e delegacionit shqiptar. Shkrimet e një pasnjëshme të gazetës serbe publikojnë informacione që përgënjeshtrohen nga vetë Kurir. Një ditë më parë, njëta gazetë shkruante se Olsi Rama me shumë gjasa kishte marrë kontrollin e dronit me flamurin me simbolet shqiptare, sapo ai ishte futur në fush. Sipas gazetës, kjo kishte ndodhur fal një programi që ai kishte instaluar paraprakisht në celularin e tij.